Për shkak të temperaturave të larta gjatë stinës së verës, numri qytetarëve të cilët kërkojnë shërbim mjekësor në urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës rritet ngjeshëm. Astrid Lahi, mjek i urgjencës, ngrej shqetësimin se i takon fakti se qytetarët ndoshta nuk shfaqin probleme të rënda shëndetësore, sërish paraqiten pranë urgjencës pa u këshilluar më parë me mjekun e familjes, gjë e cila ndikon në shtimin e numrit të pacientëve. Vem re, domethënë që njerëzit drejtohen për me bë vizitë ambulatore në urgjencë, si nuk është normale. Kena një sistem parësor, dhe më thonë që funksionon në të gjithë rrethin i cili është për këtë punë. Normalisht, drejtohen pra ndash është mjeku i familjes, duhet drejtohen atje, për gjendje normale, gjendje temperaturë, shpitalistare, gjendje lodhjet përgjithshme, nuk duhet të drejtohen urgjencë, sepse mi ngarkojnë stafin, mi ngarkojnë sistemin, kemi konsum të medikamenteve, për kot, nërkohë që ne duhet merremi me pjesën që i takon urgjencë. Problem që i bazet në vite dhe fatkeqësisht nuk po gjen një zgjidhje. Mjeku Lahi shpreh se rreth 100 persona në ditë paraqiten në pavionin e urgjencës për të kërkuar shërbim mjekësor. Si këto vit, në fillimin e stinës së nxehtë, kemi një rritje të numrit vizitave për shumë faktor, domethënë sepse çdo smundshmëri domethënë ka të rritjen e vet, por që dominojnë më shumë domethënë janë probleme që kanë të bëjnë me kryesisht me virozat e stinës, sepse janë gjendje febrile, gjendje të tilla që çrregullojnë sistemin e njeriut, janë problemet kardiovaskulare që kanë bënë me hipertensionet, me goditjet nga dielli. Gjithsesi kemi raste të alergjive të shtuame, kemi raste të pickimeve të insekteve, të cilat janë normale për në këtë kohën me rritjen e temperaturave. Aktualisht kemi një fluks që shkojnë edhe rreth 100 vizita në ditë, që normalisht është një fluks i shtuam. Temperaturat e larta shpeshherë bëhen shkak i përketësimit të të sëmurëve, ndaj mjekët këshillojnë që për çdo shqetësim qytetarët duhet të komunikojnë më parë me mjekun e familjes.